Ky teleskop që mund të përdoret për të vërtetuar arkivin është prodhuar nga NAOY. NAOY do të thonë Observatori Kombëtar I Astronomisë në Japoni. Është një teleskop që mund ta ndërtosh vetë, kompakt dhe me një çmim të arsyeshëm. Ky teleskop është ndërtuar për të përdorur nga gjithë familja. Ky teleskop I lehtë dhe kompakt ofron gjithashtu dhe një cilësi të mirë të imazhit. Mund ta montojmë vetëm me një kaçavit, të cilën e ka të përfshirë në paket. Mund të shohim planetet, mund të shohim Hënën, mund të shohim satelitet të Jupiterit, unazat e Saturnit, fazat e Venusit, që janë të ngjashme me fazat e Hënës. Gjatësia maksimale e tij është 45 cm. Lentja e objektivit është 50 mm me një largësi fokale 399 mm. Dhe objektivi përbëhet nga dy lente akromatike. Ky teleskop vjen me dy okular. Okularët janë 25 mm dhe 6 mm. Me zmadhime 16x dhe 66x. Të dy këto okular përbëhen nga dy lente dhe secila lente është përbërë nga dy xhama, të cilët së bashku japin një imazh akromatik. Po ashtu edhe objektivi është përbërë nga dy lente, që gjithashtu jep një imazh akromatik dhe ai. Të gjitha sipërfaqet e jashtme të këtyre xhamave janë të veshura me një lënd, e cila eliminon reflektimet e dritës, të cilat mund të prishin imazhin. Hapim lentën e objektivit dhe montojmë tek trupi I teleskopit. Lente është simetrike nga dy anët, kështu që nuk ka problem orientimi I saj.
I-D-E. I-D-E është I-D-E. Atëherë. Ky xham e ka harkun nga ana e majt si në figurë dhe do vihet te ky pozicion. Ka veshje, ka ngjyrë jeshile. Pozicionit të xhamit. Duhet mos preken me dorë. Xhami i jë. Me lejmë dalë vetë, jo ta tërheqim me forcë. Harpo dhe kjo e ka brenda, në drejtimin e kësajtë. Harqet janë të rëndësishme për aberacione sferike, për eliminimin e tyre më saktë. Duhet shumë kujdes mos të preken me dorë. Xhami tjetër ka kanalin këtu. Okay. Ky harku i zi. Ky harku i zi këtu është bllokuesi i fushës, field stop që i thënë, që normalisht mos ketë dritat e jashtme që të vinë tek lentja. Të lentja të ndriçohet vetëm nga drita e orbitit që duhem të shohim. Jo nga shëmbëllimet e tjera anësore, qoftë nga muret e që vijnë nga muret e tubit të brendshëm ose edhe nga pjesa anësore të xhamit të madh. Lentës madhe. Okej, këtu dy e ofun. Kjo okulare përbëhet nga dy lente, dhe më dhëmë. Okej. Mirë një gjysë me në dytë. Shkati për të vendosë vitat. Tet vite, katër të mëdha dhe gjata, katër të shkurtra. Okay. Marim dy vite të shkurtra.
Pulari par. Pulari dyt. Këtu sa të... Të dy gjamat kë janë të ngjashëm. Kështu duhet të vendosim të dyja tek kalkulatori i vogël. Gjami trash. Kjo është lente e trash, tamam si foleja që ka aty. Arkun e ka nga brenda. Von haku kësajt shë nga brenda. Gjemi parë do vidhë këtu me harë nga brenda dhe gjemi të të shumë kujdes me këto. Ja vendosja e këtyre. Haku ka brenda. Pataku të dy gjamat. Nosë në vidën dhe vidën tjetë. Dy okularët në montu. Në rrështë që tolë dhe kjo skema këtu vendoset kjo me rrotullin dhe futet me shigjet në rrështë okulari tek dhe teleskopi është gati. Në 4 vite kjo është fosforeshente, po të heqim blicin dhe shohim që ka ndriçon. Shihet, kjo është fosfor që në të dim dhe natën se nga është pjesa e sipërme e dyrbinit.
Kjo, në libër thotë që është për celularët. Ky rreth ngjitet rrotull lentes së kamerës apo celularit. Celulari vendoset tek okulari. Normalisht. Dhe ky rreth pozicionon kamerën në boshtin optik të teleskopit, duke e bërë të mundur marrjen e pamjes së plotë dhe të rregullt. Vendoset në rrethin që ka vetë okulari, me qëllim që të jetë në aks. Ky është teleskopi, është gati për vërtetim.